Prokuroria zbardhë rolet e 9 arrestuarve dhe 2 të shpallurve në kërkim për skandalin e rimbursimit të ilaçeve për 4 farmacitë Bergjita, Lundra, Adelina dhe Nutrimed. ABC News ka mësuar se pronari i 4 farmacive fiktive është i arrestuar i Hysni Roci, i cili e ka pranuar mashtrimin me ilaçet e rimbursueshme. Hetuesit thonë se 46 vjeçari Roci ka përfituar rreth 500.000 euro në bashkëpunim me drejtorin rajonal të Fondit të Sigurimeve të Detyrueshme të Kujdesit Shëndetësor, Pierin Gjovanin dhe varësit e këtij të fundit. Kjo shumë është rimbursuar me firmën e drejtorit Gjovani brenda pak ditëve nga momenti i dorëzimit të recetave të falsifikuara nga farmacisti Roci. Prokurorët dyshojnë se të arrestuarit e tjerë të kësaj drejtorie, Edlira Mara me detyrën juriste, ekonomisti Aketi Mahmutaj dhe specialistët e kontrollit Frida Lamçe, të shpallurin në kërkim Fatbart Budo, në detyra të ndryshme nën urdhrat e drejtorit Gjovani dhe kundrejt përfitimeve vetjake, kanë favorizuar 4 farmacitë fiktive. Ata kanë firmosur kontratat për ilaçe të rimbursueshme në mungesë të dokumentave të nevojshme, kanë rimbursuar këto ilaçe në mungesë të një verifikimi, si dhe kanë përpiluar proces verbale fiktive të kontrollit në terren të këtyre farmacive që nuk ekzistonin në ndonjë vend. Para grupit hetimor, mësohet se pronari i 4 farmacive fiktive Hysni Roci, i cili ka përfituar në llogarinë e tij bankare të gjitha paratë e rimbursimit, ka shfaqur persona të tjerë të arrestuar si drejtues teknik të këtyre farmacive. Ai ka thënë prokurorëve se ka përdorur emrat të arrestuarve Nikolaj Thanasi, Mimoza Tufi, Aren Spahiu dhe Adelina Manaj dhe të shpallurës në kërkim Hasime Tahiraj për përfitimet e tij personale. Burimet thonë se Hysni Roci ka shprehur gatishmërinë e bashkëpunimit me drejtsinë me kushtin e lirimit të personave, emrat e të cilve i ka përdorur në farmacitë e tij fiktive. Mësohet se mesditën e së dielës disa nga të arrestuarit do të dalin para gjykatës së Tiranës për vlerësimin e arrestit dhe caktimin e masës së sigurisë arrest me burg kërkuar nga prokuroria, ndërsa pjesa e tjetër e të dyshuarve do të përballen me gjykatën gjatë ditës së hënë. Të gjithë të dyshuarit akuzohen për mashtrim me subvencione, falsifikim të dokumentave shëndetësore, shpërdorim të detyrës dhe pastrimit të parave.